pauze, gjëra të rëndësishme? Kemi tre vit që japim këtë përgjigje, çdo protest që thret në ngrata, ne kemi të braktisur. Pse nuk e keni thirrur ju një protest të tillë? Nuk e shohim të arsyeshme, sepse ajo që ne, po na dëgjosh, ne thara, jemi duke thirrur. Jemi duke thirrur gjithë institucionet shtetërore, gjithë faktorin, edhe çdo faktor shqiptar, mediat, opinionin publik, që të mbështesim, të japim mbështetje SPAK-ut, të japim mbështetje atij institucioni që ka të gjithë instrumentat për ta luftuar korrupsionin dhe për ta nxjerrë, po si do bëjmë, për ta nxjerrë nga historia politikën e vjetër. Urdhroni? Si do bëjmë ne? Meqense ju na thrisni ne si qytetar të mbështesim SPAK-un. Po, ja shkove në atë, ja shkove ti në atë protest. Çfarë do bësh nëse do rrozosh Tiranën? Po protestat nuk rrozojnë pa diskutim, ne jemi në dieni të këtyre fakteve që ata kërkojnë dorëheqjen e zotit Veliaj dhe ai nuk e jep dorëheqjen, ne këtë gjë e dim. Po ama që protesta të rreq vëmendjen, edhe trazon ujrat, edhe ndryshon diçka të vogël që këtu nis, nuk mund ta mohojmë. Janë dy arsye pse ne nuk aplikojmë protestën. Protestat janë demokratike, në çdo vend demokratik. Faleminderit që më thatë, sepse nuk e dija. Jo, unë e them për publikun, se ndoshta e haron. Jo për ju. Ne, Partia Demokratike, në gati 12 vjet opozit, ka bërë protestat më të fuqishme. Ka marrë akte radikale, ka ndërmarrë akte radikale, djegjen e mandateve, mos pjesëmarrje në zgjedhje, çadrën e tjerë. E bëri këtë për dy arsye. E para, për të tërhequr vëmendjen e qytetarëve shqiptar ndaj keq qeverisjes dhe abuzimin me pushtetin. Dhe dyta e bëri për të tërhequr vëmendjen e faktorit ndërkombëtar që shikoni se këtu në Shqipëri nuk po ecin gjërat ashtu siç duhet dhe është më keq se sa juve ju raportojnë. Bëri keq që e bëri kështu? Nuk fituam gjë. Nuk fituam asgjë, përkundër asgjë, humbëm. Humbëm shumë nga vetja. Do të thënë, humbëm atë që sot nuk kemi opozita që kemi qenë në 2021-shin. Kanë qenë këto arsyet, besoj kanë qenë dhe arsyet tjera, nuk mjaftojnë. Kjo është arsyeja kryesore që ne humbëm kartën morale dhe pastaj përveç kartës morale na u fut edhe çështja e non-gratës brenda dhe jemi në këtë situatë ku jemi sot. E para dhe e dyta, pra kjo është arsyeja e parë, dhe e dyta është që ne pam që me rrugën me protest nuk dinim një kundi. Tani jemi në çështje në kohën kur janë bërë protesta shumë të mëdha që mund ta rrozonin një qeveri, por nuk e rrozuan, e di pse se rrozuan qeverinë. Sepse ndoshta ne nuk kishim kartën morale që të ishim ne suksesorët, zëvendësuesit e kësaj qeverie të korruptuar. Dhe sot kush e thret protestën? E thret protestën ai që është vetë i akuzuar që nuk e ka këtë kartën morale. Nuk e ka kartën morale, se është i akuzuar si minues i demokracisë dhe është në hetim për korrupsion, për korrupsion masiv të madh. Ju e keni këtë kartën morale për sa kohë keni prezantuar programin elektoral të Partisë Demokratike ku është përfolur për pensionistët, për fermerët, për të rinjtë? Ne ndalemi pak këtu? Po patjetër. Ne kemi kartën morale pa diskutim për këtë arsye sepse nuk kemi ngarkesë nga e shkuara. Pra, ekipi jon i Partisë Demokratike, juve ju pëlqen ta quani zyrtare dhe besoj pas datës 11 do ta marrim vesh dhe besoj do të dipet fund, do të dipet fund këtij tok fjalçi Partia Demokratike Zyrtare dhe Partia Demokratike Jo Zyrtare. Nuk është faj jo. Jo, nuk është. Jam dakord me këtë konfuzion që është krijuar dhe ju s'keni faj. Por Partia Demokratike e ka kartën morale sepse ka një ekip të pakomprometuar. Askush nga ne nuk është nuk jeton në mangthin që do të vi SPAK-un të trokasin der ditën apo natën. Dhe do na shqetësoj për të na marrë pyetjen e hetimeve të tjera për të shkuar në tonë. Askush. E para e dyta, po ne kemi një problem tjetër. Ne kemi baltën e hedhur nga pikërisht ata që janë mbytur në baltën e korrupsionit të kaluarën, të shpallur në ngrata me gjithë ekipin e tyre. Dhe natyrisht ne na duhet të bëjmë dy punë njëherësh. Nga një anë të pastrojmë baltën që na është hedhur përsipër, dhe nga ana tjetër të prezantojmë dhe të bindim shqiptarët që shikojnë që kjo balë që është hedhur përsipër është e padrejtë dhe ne nuk kemi ata që thonë ata që duan të na zhdukin nga skena politike. Por ne jemi këtu, pse nuk keni shumica ju atëherë, meqense jemi këtu edhe nuk është kështu si thoni ju, se absolutisht nuk. Ata janë shumica edhe në mbështetje në popull tani, nuk e mohojnë. Nëse shqiptarët do duan që të mbajnë këtë kastë të korruptuar politike 33 vjeçare është punë e tyre. Ne jemi këtu si ofertë. Dhe ne ju themi, ja ku jemi. Na gjykoni dhe vendosni. Janë shqiptarët ata që zgjedhin. Por unë mendoj që nisur nga sondazhet që janë të shpeshta kohët e fundit, na rezulton që 65% e shqiptarëve, kanë qenë dhe më shumë një vit më parë, janë kundër klasës vjetë politike, janë kundër qeverisjes së keqe,
janë kundër dhe... Po pse në zgjedhje flitet ndryshe me shifra? Në zgjedhje, ne, shiko, ju nuk mund të gjykoni do zgjedhje 2014, kur ne si parti ishim gati në shuarje, ne dorit në afshinin nga faqe edhe utë. Edhe njerëzit që kishim brenda Partisë Demokratike, të cilët nuk bënuan, patjetër që kemi pritshmëri të tjera, sepse kemi marrë formën e duhur të një partije politike. Pra, kemi ekipin, kemi leadershipin, kemi programin, dhe do të paraqitemi me vizionin tonë të shqiptarët, duke këmbgulur që të bindim ata që jemi alternativa e dur, jemi më e mira. Si do të bindni ata duke u thënë se do të jepni 2000 euro një të riu i cili do dal në kushte pune, një pagë mesatare, kënë zoti Bashaj ka deklaruar këto dhe pastaj rritjen e pensioneve. 2000 euro një? Është 25.000 student që duhet të dalin në treg, pra do të përgatiten për 4 vite 25.000 student për në treg me një pagë 2000 euro. Shio. Është deklaruar nga zoti Bashaj. Këto janë, ky ndoshta është në program, po ndoshta është pjesa një detaj më pak i rëndësishëm. Jo, na kanë tërhequr vëmendjen këto shifra se u fliste për shifra goxhat lartë 20.000 euro ai që lind bën 3 fëmijë, kështu që po patjetër, mos u trondisni fare, sepse ne duhet të tronditemi nga shifrat e tjera. Ne duhet të tronditemi se si qeveria ka abuzuar 2.3 miliard euro si pas kontrolit lartë shtetit, se euro dhe paraja tani janë bërë gati një, falë forcimit të leku dhe pasimit parave, prit. Vetëm kontrolit lartë shtetit, thot janë 2.3 miliard euro të abuzuara nga qeveria dhe qeveritarët tanë. Këto duhet të na trondisin ne. Janë gati 500.000 apo 600.000 euro të dhëna koncensione dhe produkti tyre, impakti tyre të qytetarët zero. Dhe tani ata janë në dyrët e spakut. Okej. Këto duhet të na trondisi. Ne duhet të na trondisi fakti që dje televizionet shqiptare kanë dhënë lajmin e nxjerrë nga i stati që mosha mesatare shqiptarëve është 38 vjeç sot. 38. Mosha mesatare 39, thua. Ka arritur në plakje. Ka arritur në plakje. Kush do të punojë? Nga do të sigurojmë pensionet gjenerata jote dhe ime nesër, kur s'ka njerëz që të punojnë sot? Kush do të punojë? Për këtë arsye, 20.000 euro që ka dhënë Bashaj janë pak, sepse efekti që do të krijojë, nëse do të shtohet numri i popullsisë, pra se cili të mendoj, jo pse ne joshim për shkak të 20.000 euro, nuk mendoj që për shkak të 20.000 euro do të shkoj dikush të lini fëmijën e tretë, por mund të bëjë edhe për këtë arsye. Por është nevoja e madhe që ka ky vend për ta ulur moshën mesatare të plakjes së popullsisë, për të pasur fuqi punëtore, dhe jo thjesht fuqi punëtore, por fuqi të specializuar, sepse po na ikën rinia, po na ikën dhe truri. Kush e ka hartuar këtë program? E kanë hartuar specializuar.